Ne do të flasim për protestën e Partisë Demokratike që është njoftuar të mbahet me datë 11 në orën 20. Me mua në studio është sekretare për marrëdhëniet me publikun, Jola Hysaj. Zonja Hysaj, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta, faleminderit për ftesën. Çfarë do të ndodhë me datën 11 në Tiranë? Me datë 11 korrik në orën 20, ne ftojmë të gjithë qytetarët shqiptar që të jenë prezant. Kjo bëhet për një arsye. Sepse 11 korriku nga një anë politika kërkon numra, tregon dhe forcën atyre që janë shumicë reale në Shqipëri. Pra, Partia Demokratike nuk e organizon këtë protest vetëm për numrat. Pra, si që thash, politika në tërsi flet për numra. Por, këtu flasim... Numrat janë të kutia e votimit bëjnë diferencën, se... Jo vetëm. Në sheshe të gjitha i mbushin, po pastaj... Nuk është çështje vetëm sheshes. Nëse në përditshmëri ju jeni familjare, jeni nën, jeni grua, jeni punojse nga ana tjetër, a janë të ardhurat mjaftueshme? A është përditshmëria e çdo shqiptarje mjaftueshme? A janë energjia elektrike e cila rritet, sepse ne kemi të bëjmë me taksa progresive, të cilat çdo vit, vit pas viti, vinë në rritje. A janë këto të mjaftueshme për xhepin e shqiptarëve? A kemi ne më pak maturant, më pak student? Kemi gati 200 maturant më pak? Kemi gati 100.000 student, 100.000 nxënës më pak? Kemi gati 60.000 student më pak? Pra kemi një ikje masive, dhe ikja masive është e trurit, është ikja masive e vitalitetit shqiptar, si të shkoj Shqipëria për para. Në përditshmëri, çdo shqiptar, kur shkon dhe blen bën pazarin ditor, çmimet e shportës janë në formën më katastrofë të mundshme për të ardhurat që ato kanë. Energjia elektrike, si që thash edhe më parë, arrin ata ta menaxhojnë ushqyerjen e fëmijëve të tyre. 47% e fëmijëve shqiptar janë të keq ushqyer. Arrin ata t'ia dalin në fund të ditës standardeve të Europës në cilën ne duam të shkojmë. Pra protesta e 11 korrikut duhet bëjë së bashku të gjitha ata njerëz që në përditshmërinë e tyre të mos konsiderohen thjesht numra, të konsiderohen qytetar, të konsiderohen të drejtën legjitime që ata kanë për të jetuar në vendin e tyre. Çmimi i shportës është një gjë, por pagat që kemi, a janë më të larta apo ngrihen? Sepse kemi kryeministrin nga ana tjetër i cili nëpërmjet propagandës thotë që po rrisin pagat. Apo rriten çmimet apo po rriten pagat? Sepse nëse pagat vazhdojnë dhe rriten, atëherë çfarë po ndodh me çmimet? A janë dhe këto në rend progresiv? A ndikojnë realisht në jetën reale të shqiptarëve këto rritjet fasade propagandistike të Zotit Rama? Nuk ndikojnë, sepse në përditshmëri, një qytetar i thjesht, i cili merr një pagë minimale, nuk arrin dot të mbijetojë. Imagjinoje ata të cilët janë me ndihmë ekonomike 38.000 lekë të vjetra. Por në çdo vend të botës janë vetë qytetarët që ngrihen, reagojnë, kemi parë në Francë, kudo, nuk janë partitë që i thrasin qytetarët. Atëherë, a nuk janë qytetarët? Bën protestat me orare, përgjithsisht. A nuk janë qytetarët ata të cilët organizuan protestën e armëve kimike? Po, ishin qytetarët, dhe ja dolën. Dhe ja dolën. Po partitë politike si ja kanë dalë dhe në sot me protesta. A patën vendosmërinë dhe qëndrueshmërinë ata? A treguan me 7 korrik shqiptarët se sa ishin dhe çfarë ishin në gjendje nëse bëhen gjithë bashkë? 7 korrik e një viti më parë. E një viti më parë. Po flasim për 20 shkurtin. Vazhdon të jetë Edi Rama, çfarë ndodhi? Atëherë, vazhdon të jetë Edi Rama dhe ju e thatë mirë këtë. Për çfarë arsye? Sepse presioni, sepse terrori, sepse ajo që ndodh në përditshmëri, shqiptarët deri diku janë friksuar, ata kanë zgjedhur të ikin. Në momentin në cilin dikush zgjedh të ikë, do thotë nuk kërkon përballjen direkte me regjimin, jo zotëri, po ju saboton regjimin aktual në cilin ne flasim. Pra, a do të jenë në gjendje shqiptarët të heqin dorë nga vendi i tyre, të heqin dorë nga një mrekulli e Zotit e natyrës shqiptare për t'ia falur këtë Zotit Rama? Unë i bëj thirrje të gjithë shqiptarëve të cilët ulen nëpër kafene dhe nga ana tjetër thonë si nuk ndryshoi një herë. Atëherë mos e ndryshoni nëpërmjet kafenes
dhe kafes Shqipini në përditshmëri, e janë me datë 11 korrik në orën 20 pikërisht në atë shesh. A janë partitë politike? Partia Demokratike është ajo forcë politike e cila është krijuar pikërisht nga të rinjt, e cila është krijuar pikërisht nga fryma popullore e cila e ka kërkuar në vetvete ndryshimin e regjimit. Dhe nuk është thjesht Partia Demokratike, është çdo familjar, çdo qytetar, çdo prind, çdo i ri i cili don të jetojë dhe don ta vazhdojë jetën e tij në Shqipëri me të drejtat plota, një lloj si një shtetas europian, duhet luftoj. Unë e kuptoj që është shumë e vështirë që ndrosh aktualisht që flasim. Por duhet luftoj për të marrë atë që i takon gjithë secilit. Do dalin në protestë, do mbaroj protesta. Ky vend ka parë protesta nga më të shumta, po cili është qëllimi, sepse ne dëgjojmë disa drejtues Partisë Demokratike thotë lironi liderin e opozitës, është qëllimi i protestës, disa të tjerë thonë është qeveria teknike, qëllimi i kësaj proteste. Cili është qëllimi i protestës? Pra çfarë synohet të në çfarë vendi të botës ju keni parë që lideri i opozitës të qëndroi i arrestuar në momentin që flasim, arrest shtëpie, për faktin e vetëm që ti privohet e drejta e fjalës, që ti privohet e drejta aksionit qytetar, që ti privohet e drejta e qenurit pran antarëve të Partisë Demokratike. Vetëm në ato vende të cilat janë komuniste, vetëm në vendet e Koreas Veriut. Pra, flasim për një sistem hibrid, një regjim i cili po shkon përtej komunizmit, i cili po shkon përtej atyre limiteve të një regjimi. Po shkon dhe po anekson atë që është është lider i opozitës. Nuk po anekson dikë i cili në tërsinë e tij po merr përsipër të reagojë në momente të caktuara. Po tenton të vrasë atë që është liria e fjalës, po tenton të vrasë atë që është liria e shprehjes, dhe këtë ka muaj e muaj të tërë që arrin ta bëjë. Dhe në momentin që jemi kur i ndodh zotit Berisha nesër, mund të jetë secili prej nesh në ato kushte. Dhe qytetari i thjeshta përballet në përditshmëri me këto kushte. Ju i bie që çdo njëri nga ne që ka probleme me drejtsinë të çohet dhe të përballet dhe dalë kundër drejtësisë më pas. Nuk ka lidhje me drejtsinë. Ajo që un po flas nuk ka lidhje me drejtsinë. Të drejtat themelore të njerëzit janë nga Konventa Europiane e Drejtave të Njeriut, që do thotë ne kemi minimalisht të drejtën të jetojmë si njerëz. Kemi minimalisht të drejtën të jetojmë me dinjitet njerëzor. Kemi minimalisht të drejtën të kemi paga normale për të përballuar jetën. Kishim një premtim shëndetësia falas, e cila 60% e shqiptarëve aktualisht që ne flasim e paguajnë nga xhepi. Dhe shembulli onkologjikut me atë që ka ndodhi është rasti më konkret. Dhe unë e kam thënë dhe diku tjetër. Unë personalisht e njoh shumë mirë karvanin e onkologjikut, për një arsye të vetme. I matë ka ndruar jetë pikërisht nga tumorin stomak. Dhe kam shumë të qartë se çfarë ndodh pikërisht në këto lloj institucione. Mirë unë mundem, po një qytetar i thjesht i cili nuk arrin dot t'i bëj ball gjithë sorollatjeve, të gjithë sfidave të njëra pas njëshme, kjo është të tallesh me jetën e njerëzve. Kjo është të luash me jetën e njerëzve. Dhe në momentin që ne flasim, ne paguajmë nga xhepi, po koncesionet, po PPP-t, po vjedhjet masive, inceneratorët, gjitha këto a nuk dalin nga paratë e taksa paguar zvesh shqiptar? Po i heton drejtësia, këto janë të gjitha spaku ka marrë të pandehur për këtë çështje. Nuk është çështja. Zgjidhje këtyre vetëm drejtësia mund të janë. Më fal, në çfarë vendi të botës ndodh që të ketë skandale njëri pas tjetrit dhe askush mos japi dorëheqje? Në çfarë do lloj vendi të botës do ishte edhe çështje morale, po sa ekziston morali në politikën shqiptare, sidomos në qeverisjen shqiptare, është diçka tjetër. Por në momentin që flasim, një njeri i thjesht, sa mund t'i dali ballë këtyre gjërave, ndërkohë që vitet dhe ne gënjem duke thënë po të rrisim pagën, ndërkohë që rriten çmimet dhe ne gënjem të kemi rritur pagën. Dhe në fund të ditës, ai nuk del as të ushqejë minimalisht fëmijën e tij që të cilin e ka sjell në jetë. Ne kemi shumë çifte të reja aktualisht që flasim, që nuk arrin dot as e mendojnë 2 deri në 3 herë të martohen apo mos martohen, po e kalojnë në formë ndoshta pak më vulgare dhe të përditshmërisë, sepse me pagat që ai merr nuk arrin dot marrë një kredi në kushtet aktuale që është. Si do ta ndërtojë ai jetën? Si do të sjellë një fëmijë tjetër? Do të qëndrojnë qytetarët, do të protestohet, mbahet fjalime dhe do largohet, do ketë një strategji tjetër. Ajo është zgjedhja e qytetarëve. Unë kam thënë dhe vazhdoj ta them. Është zgjedhja e secilit prej nesh. Është momenti në cilin ne duhet luftojmë për dinjitetin tonë.
është momenti në cilin që se cili prej nesh nuk vjen vetëm për Partinë Demokratike, vjen për atë që kap në përditshmëri. Unë e thash, politika në tërësi është numra, po kjo nuk është vetëm politik, kjo është çështje jetësore. Po shkojmë drejt fundit të qytetërimit shqiptar. Ktu erdhën shtetas nga Bangladeshi dhe nuk qëndrojnë më shumë se sa 2-3 muaj, sepse gjendja sociale, ekonomike, shoqërore është në formën më katastrofike të mundshme. Ktu po vin dhe po instalohen pjesa të cilën Italia nuk e mban dot, po marrim ta mbajmë ne në kampe. Çështja e sigurisë është zero. Në asnjë lloj momenti ne nuk po pyesim për sigurinë kombëtare. Ne nuk po pyesim për sigurinë e individit i cili është qytetar i këtij vendi dhe është taksapagues nga mëngjesi deri në darkë. Për rrugët e arta. Thoni ju, çfarë kostosh kanë propaganda në tërësi që bën Rama dhe vetë propaganda ka një kosto të jashtëzakonshme. Po rrugët të cilët bëjmë tunele, rrugë shumë të mëdha, to quhen rrugë të arta sepse paguhen më shumë para nga taksat tona. Dhe ai shumë shtrydhen qytetarët shqiptar, sa në përditshmëri, këto rrugë a vlejnë, a ka nga ta qytetarë që hanë rrugë në fund të ditës? Kjo është propaganda e Zotit Rama, kur ishte Berisha në pushtet, që e kishte rrugë po strategjinë e tyre, tani rrugët duhen. Por nuk kanë të njëjtat kosto. Nuk kanë të njëjtat kosto në cilën propagandohen. Se më kujtohet edhe çështja e energjisë elektrike, ku zonja Balluku thoshte dikur që kemi marrë masat për çështjen e energjisë elektrike dhe kemi dy anije të mëdha të cilat do i përdorim si gjenerator. Me kosto maramëndshme nga ana tjetër, nuk u përdorën kurrë, por parat ikën. Një lloj siç është porti i Durrësit, do të investohet, do investojmë patjetër ndërkohë që po shesin ajër. Dhe portin po e lën të bie dhe nga ana tjetër nuk është se po ndërtoi një port tjetër, i cili ti krijoi frymarrje qytetarëve. Nuk është koha tani që ju të jepni alternativën qytetarëve. Është koha që qytetarët të zgjohen. Sa do të ngrihen qytetarët, nuk, domethënë deri më sot në Shqipëri me protesta nuk është rrezuar. Sinqerisht, sot... aq më tepër që ne jemi 10 muaj përpara zgjedhjeve dhe tashmë duhet që partitë politike të bëjnë gati, të japin alternativën, programin e tyre qytetarëve, të bindin ata që t'i votojnë në fund të ditës. Deri dje, Zoti Rama u është munduar me të gjitha format dhe mënyrët që Shqipëria të mos kishte opozitë, duke marrë pengë atë deri diku. Dhe nga ana tjetër duke mos i dhënë demokratëve atë që i takonte, duke qenë shumicë nga ana tjetër. Ndërsa sot që flasim, fal gjykatës kushtetuese, sepse ju përmendët edhe pjesën ligjore, po unë dua të them ka edhe nga ata njerëz të cilët janë të ndershëm. Ka edhe nga ata njerëz që janë profesionistë, që din t'i bëjnë gjërat. Kur ja u japin juve? Jo, nuk ka lidhje. Në tërsi. Pjesa tjetër thotë që janë njerëzit e atyre që ju akuzoni që ja u dhanë fuqin. Në tërsi. Nuk retorika politike në Shqipëri. Nuk është çështje retorike politike. Nëse numrat flasin, nuk është më retorik. Është njësoj sikur në shtëpinë tonë të vendosë dikush tjetër që është jashtëm. Kjo është kjo. Po, këtë pretendon pala tjetër, që kështu vendos në gjykatën e tij. Pala tjetër në momentet caktuara mendon gjëra të caktuara. Dhe pikërisht pala tjetër për këtë lloj arsye është aneksuar nga vetë qytetarët. Janë qytetarët ata që në momentet caktuara vinë vetë ke politika. Janë vetë qytetarët ata që vendosin për kë duhet të votojnë. Po që këta shqiptar të mos jenë të menaxhuar, dhe të mos jenë alternativa. Të mos jenë të shitur dhe të blerë, të mos jenë të keq përdorur, të mos përdoren nga patronazhistët dhe aktivistët, hallet e tyre dhe problematikat e tyre, atëherë në momentin në cilin e flasim, unë i bëj një thirrje shqiptarëve sërisht. Në 11 korrik në orën 20, ju duhet jeni aty për veten tuaj, për familjen e cila po degradon dita ditës. Duhet jeni aty për të ardhurat e munguara, për ato punë që ju mundoni të punoni në ndershmëri dhe gjatë gjithë kohës nuk ju ipet ajo që ju takon. Dhe nga ana tjetër që fëmijët tuaj mos vazhdojnë dhe të emigrojnë gjatë drejt Europës, se flitet për lëvizje globale, po a janë këto shifrat e lëvizjes globale? Sepse si që zura edhe më parë pjesën e Bangladeshit, krenoheshim se do të sjellim punëtor nga Bangladeshi. Por as ata nuk qëndrojnë këtu. Do thotë ka një të keqe jashtëzakonisht shumë të madhe. Edhe ata të cilët e kanë mirimin akoma më të lartë se sa ne, preferojnë dhe të kuptojnë që sistemi është i atill që është më mirë t'ikësh. Pra, çdo shqiptar i cili dëshiron të qëndrojë, i cili e kuptoj që e ka shumë të vështirë me padrejtësitë, me vjedhjet dhe me gjithë shka që ndodhë në përditshmërinë e gjithë se cilit për ne, gjenë forcën dhe guximin që të marri freret e fatit tyre në dorë dhe t'i dalin për balë këti regjimi, të mos kenë frikë, as një hapë pas, o sot, o kurë.
Faleminderit shumë. Faleminderit shumë edhe juve.